Emisioni Pressing sponsorizohet nga Vala. Mirrava, një vendim i sotëm i presidentit të Shqipërisë për të mos e dekretuar Gent Cakajn për ministër të jashtëm të Shqipërisë ka shkaktuar tërmet në botën shqiptare. Andej dhe këndej kufirit kanë reaguar gazetarë dhe politikanë për dhe kundër këtij vendimi të presidentit Meta. Për ata që nuk e din, Gent Cakaj u propozua nga kryeministri Edi Rama për ministër të punëve të jashtme para disa ditësh, kur i pari i qeverisë së Shqipërisë e shkarkoi gjysmën e qeverisë së tij për të diskutuar për këtë temë, për raportet Shqipëri-Kosovë, për ndarjet dhe përqarjet, për prishjen e aleancave të vjetra dhe ndërtimin e aleancave të reja. Në presing e kemi një panel prej tre mysafirëve: Adri Nurellari, Liburna Aliu dhe Berat Buzhala. Do të kemi një lidhje direkte me presidencën e Shqipërisë, si dhe një intervistë realizuar me Armand Shkullakun, gazetar nga Tirana. Mirrama, mirë se erdhët. Fillimisht ju ftoj ta ndjekim një kronikë që flet në fakt ose përshkruan këtë ato se çfarë ka ndodhur sot me mos dekretimin e Gent Cakaj për ministër të jashtëm të Shqipërisë. Presidenti i Shqipërisë, Ilir Meta, përfundimisht ka vendosur të mos e dekretoj Gent Cakajn për ministër të jashtëm, një javë pasi Edi Rama ja kishte quar në tavolinë emrin e filozofit të ri nga Prishtina. Meta e arsyetoi vendimin e tij duke e quajtur Cakajn të papërvojë dhe të papërgjegjshëm. Profili i zotrit Gent Cakajt i propozuar për postin e ministrit për Evropë dhe punët e jashtme ka mungesë të qartë të përvojës politike, diplomatike, administrative, shtetërore në secilin element dhe në tërsi, shkruan prezidenti Meta. Një prej argumenteve kryesore të Metës ishte se Cakaj në një intervistë televizive ka mbështetur idenë e korrigjimit të kufive të Kosovës. Tani të korrigjimi i kufive sistematikisht kjo nuk është thjesht një operacion linguistik për të relativizuar çështjen e këmbimit territorial, por situata ka evoluar tutje. Evolimi i parë është sepse po konceptohet në suazat e korrigjimeve të përgjithshme territoriale që janë duke ndodhur në Ballkanin Perëndimor, kishte deklaruar Cakaj. Ilir Meta e Edi Rama kishin pasur raporte të ngushta me njëri tjetrin, kur i pari ishte kryeministri i Shqipërisë, kurse i dyti kryetari Bashkisë së Tiranës. Por shumë shpejt, ata ishin shndruar në armiq të përbetuar, për të bërë prap meq në vitin 2009, kur e nxorën Sali Berishën nga pushteti, e për t'ju rikthyer sërish armiqësisë në zgjedhjet e fundit. Prej ditës kur Meta hyri në presidencë, ata kanë qenë të kujdesshëm në ruajtjen e balancave institucional. Mos dekretimi i Cakajt është përplasja më serioze e tyre viteve të fundit. Rama e quajti vendimin e Metës të turpshëm dhe antikushtetues. Ai shtoi se ky është një turp ndaj Kosovës. Që presidenti ynë të shkel kushtetutën, godas qeverin në përkëm një djalë të ri e të paktën njëmi herë më të ditur se ai, duke u marë pa turpësisht me fjalë si të ishte dëshmitari X, çfarë marre, Ilir Meta me qyqarët e kadrinjët mbrojnë Kosovën nga një shqiptari Kosovës, shkruajti Rama në Twitter. Më pas, përplasja u përshkallëzua në dy vendet. Nuk mbet pa u përfshi as Baton Haxhiu, gazetari nga Prishtina, i cili thuhet se është njeriu që e çoi në Tiranë Gent Cakajn. Madje, ishte Haxhiu ai i cili ja kishte dërguar një letër presidentit Meta, ku i thoshte se nëse nuk e dekreton Cakajn, do ta gjykoj historia. Në disa media, ky u interpretua si kërcënim. Ilir, dëgjoje mirë çka po të thot Batoni, po gabon shumë dhe mos shko më të qeshëm në këtë gabim historik, i kishte shkruar Haxhiu Metës. Liburna Aliu, deputeti vetëvendosjes, e shfrytëzoi këtë lajm për ta goditur gazetarin. Kërcënimi i UDB-s mbi presidentin e Republikës së Shqipërisë, tha Aliu. Ndryshe, Edi Rama në ndryshimet e fundit në qeverinë e tij propozoi dy kosovarë,
Gent Cakajn për Ministrë të Jashtëm e Besa Shahinin për Ministrë të Arsimit. Kjo e fundit tashmë është dekretuar nga Presidenti. Por, edhe për Shahinin po ati reagime në Kosovë, duke filluar nga deputeti i vetëvendosjes Recep Selimi. A nuk gjeti Rama person më të mirë se sa Mbesën e spionit e UDB-s i Bush Klokoqit për Ministrët e Arsimit? Shkruajti Selimi në Facebook. Pro dhe kundër vendimit të Metës, kishte edhe të tjerë që u deklaruan. Kështu, Edita Tahiri e lavdëroi presidentin e Shqipërisë, duke marrë më pas një goditje të rëndë nga kryeministri Rama. Shkëlzem Berisha, djali i Sali Berishës, ndërkaq goditi Ramën dhe Haxhiun. Kemi ndjekur një kronik të gazetarës Anita Musliu, një pytje për të tretë, në fakt, cili ishte qëllimi i Edi Ramës me emrimin e këtyre dy ministrave nga Kosova. Pra, si e keni po fillimisht aktin e Edi Ramës për të propozuar në qeverinë e Shqipërisë dy emra që nuk janë edhe asë njohur asë Kosovë, asë më pak Shqipëri. Për ju, Edi. Përsa e përket ashtë Edi Ramës në përgjithësi, në do të kishim me shiku, të themi, qeverisin e drejtanishme, edhe për kundër rejtive shumë të lëvizjave dhe ndosje, edhe ne kemi pasë simpati, të themi drejtën, edhe në shumë aspekte kemi mbështet. Në fakt, kemi qenë shumë të afërt. Deri... Po, personalisht, në momentin kërë kom pas marë pasaportën, pa të shku dhe kom vëtu drejt për për partinë socialisme. Së që kom besu, në zhjën e fundit, në zhjën e fundit. Sepse kam besu që thjesht vërtet po realizojnë një ndryshim. Me thonë të drejtën, vazhdoj ta kemende gati një bindje të tilë, por kjo çështja e korrigjimit kufive dhe sidomos ndikimi madh i Badan Haxhiut në qeverisin e ti, pastaj heqja e disa ministrave, sjellja e ministrave të tjerë, është ndikim që na shqetëson jashtëzakonisht shumë dhe shqetëson edhe mua personalisht edhe të tjerët, dhe konsiderojmë që është një linjë jashtëzakonisht e gabueshme dhe rrezikshme e qeverisë Republikës së Shqipërisë dhe Edi Ramës në këtë rast. A nuk jo ngroi zemrën fakti që zoti Rama propozon dy ministra nga Kosova si që cilësuesi si për herë të parë në pluralizëm dikush propozon ministra që është mirë, nga është mirë të kemi në qeverinë e Shqipërisë ministra nga Kosova. Është mirë të kemi edhe këtu ekspertë ndryshme ministra edhe që janë nga Shqipëria, është këtë në rregull. Por nuk bëhet fjalë për personat e bënë këtë apo atë, apo është nga Kosova, apo jo, më varë shumë prej parimeve dhe politikave që ndjek. Por pjekjet e fundit, dhe sidomos tentativa e mbështetjes kësaj lidhjes, së themi, përmes Badan Haxhiut që të shtyhet kjo çështje e korrigjimit kufive, dhe në këtë moment kritik, shkarkimi i Ditmir Bushatit, i cili pati qëndrim mjaft të qartë në lidhje me këtë çështje. I vetë sjellja, po pra, po. Pra ai ishte mjaft i vendosur në këtë pikë. I vetmi prej qeverisë së Romës. Dhe që në farë mënyre neve na bënte që të ishim të ndiheshim më të sigurt në këtë rast përderisa ai ishte Ditmir Bushati atje po. Shkarkimi i tij dhe sjellja tash e Gent Cakës në këtë rast. Që nuk duhet fort hyrë në detalet e Gent Cakës. Mund të flasë, nuk është problem, por është shumë atë për ajo që ka është prapa Gent Cakës. Është pra Badan Haxhiu, është një farloj mardhonje e ndërtu me tash me Vuçiqin, me këto që okay, përna kërëm drejtë. Diskutu edhe për Batonin, në fakt, edhe për Gent Cakën në këtë emision. Liburën, po, Adri, një ta pyti edhe për ju, në fakt, pse vendosi zoti Rama ti emëroj dy ministra nga Kosova. Lidhje me këtë veprimun e kam pak të përzier opinionin. Pra, ju pyes me qenë se në Shqipëri i ndrun gjysma e qeverisë. Do të bëjë ndërim. Ka fituar me Partinë Socialiste, tash i vend dy ministra që nuk i njeh, nuk përfaqësojnë elektoratin. Do të bëjë ndërim midis lëvizjes taktike të tij për të situar përqafuar të valën anti-establishment që ka kapur Shqipërinë, që ka kapur gjithë Evropën. Dhe synimi dhe ndryshimi i gjitha qeverisë me një qasje presidenciale tipit të Trumpit ose të Macronit, të cilët në një sinkret tjetër nga parlamentari
kanë, si thua, mandatin e drejtë për drejtë personal për qeverisë për formuar qeverinë, edhe kanë, si thua, luksin me ndryshu qeverinë edhe njerëzit e tyre, kuadrët e tyre rrugës. Ky ndryshim nuk është tipik parlamentar, e tregon përqendrimin e pushtetit në një tepsi, siç e ka thënë ai vetë. Sepse emëron njerëz të cilët nuk shkojnë as filtrat e partisë, as opinionin publik, as nga parlamenti. Dhe në famërë edhe reagimi i presidentit ishte i tillë që e bën një diferencim mes atyre që vinin nga parlamenti, pra që kanë marrë një votë besim, edhe kanë bërë betejën e tyre elektorale dhe publiku i një, dhe atyre që nuk janë, që janë si thua nga jashtë. Në këtë aspekt un jam shumë, si thua, kritik në vetvete, edhe kam rezervat e mia për të veprim. Që si që thash, është një përpjekje e zoti Rama për të kapur të frymën kundër politikanit, për cinizmi në politikanit klasik dhe politikanit profesionist, që ka në përgjithësi kapur edhe Shqipërinë në kuadrë të kësaj valje populiste që ka një lloj rënies besimi në institucioneve dhe politikanëve. Nga ana tjetër, mandej emërimi i dy personave, cilët e njoh personalisht dhe kam konsiderat të madhe, si ministra në Republikën e Shqipërisë, mua më ka entuziazmuar jashtëzakonisht, më duket edhe kur u bën zbenc ministrat nga Kosova atje, edhe atë gjë kam përshëndetur ku më është emocia dhe kam qenë shumë i gëzuar, pavarësisht nga dallimet politike dhe qëndrimet që u mbaj për qeverinë e tij. Ky akt në vetvete është një akt edhe hap shumë i rëndësishëm në integrimin kombëtar, në forcimin e lidhjeve mes dy anëve të shkëputura padrejtisht në 1913-ën, kështu që ne kam parë si lajm shumë pozitiv për hir së vërtetës. Është për të ardhur keq, dhe faktikisht presidenti faktikisht ka bërë dallimin që duhet ta sqarojmë, që ky nuk ka asnjë akt kundër Kosovës, sepse po ka gjithfarë komentesh, sepse faktikisht e ka dekretuar Besa Shahinin. Pra fakti që ka dekretuar Besa Shahinin tregon që ky nuk është një akt drejt për drejtë ndaj Kosovës. Ky duhet ta shfrymë pak të dimensionin e dallimit dhe mos lëm hapësirë që të krijohet një lloj ndjesie përçarje. Kjo është pak më komplikuar ndaj Gentit, cili njoh personalisht dhe më ka rastis fati i mbarë me që të flasë me të shtruar e gjatë. Mi për ka disa të pavërteta lidur me Gentin që duhen sqaruar. Së pari njerë, komenti në biqëndrime e ti personale më shumë lidhet me komentin edhe bujën që ka bërë Kociasi. Jo, jasë do të shpikot ishka ishë shëndësishme, se këtu ka humur në opinion publik të. Ministri i ikur jashtën grek, Kocias, ka dhënë disa hamendësime, të cilat kanë bërë bujë në mediat e Shqipërisë, për arsye të pse Ditmir Bushati ka ikur nga ministri i jashtëm. Dhe një prej tyre, sipas Kociasit, që është i vetmi burim që ne kemi tani, është se kinse zoti Bushati, i cili ka qenë ministri i mirë, për së vërtetë, ata e njoh personalisht e kanë konsiderat të lartë edhe marrëdhënia të mira personale. Kinse kjo ka qenë motivi kryesor, por kjo është komentimi i Kociasit, edhe me të burr Kociasit nuk është ndonjë gjë për të entuziazmuar shumë, po. Por faktikisht, me sa e di unë, paktën edhe për të garantoj, sepse kam qenë në disa debate dhe diskutime mbi temat, edhe mbi temën e dialogut, me Gentin Caka, në emisionet televizive të Baton Agjiu, unë them që në asnjë moment ai se ka thënë, asa ka përkrahur çështjen e shkëmbimit të kufive. Do më thënë, gjithë edhe aji citatin në zirat ishe citat... E kemi në fakt edhe deklaratur. Ishe citat shumë ambigos dhe nuk të regon asin gjë. Aji citat nuk të regon një mështetje... është një pjesë një video pak më gjërë që shtjelon në fakt... Po, me sa t'i u, sepse më kam folur për të tema. Dhe më nuk kam qenë të... Kini qenë bashkën shumë në cikl debatesh. Në cikl debatesh, edhe kjo temë është raur disa herë, edhe aji në asnjë moment nuk e ka përkrahur hapës. Edhe nuk ka folur në favor të asaj gjë. Okay. Edhe për arsyet edhe të institucionale, asaj ka qenë këshilltari i kryeministrit dhe takonte të merrte çdo pozicionesh, por në asnjë moment, që më shumë po flitet mbi komentin e Kociasit sepse një fakt që lidhet me të. Domethënë kryesisht gjithë po shikojnë sikur Bushati ka ikur për të arsye të një qëndrimi që mund të mbahet në lidhur me çështjen e dialogut. Jo vetëm që Kosova nuk e përfill Shqipërinë në aspektin e këtij dimensioni, domethënë sepse ky është një debat ku kalojmë shpejt tek arsyet. Adri, vetëm ta marr edhe një qëndrim të Beratit për shkak se duhet lidhemi me presidentin e Shqipërisë për na sqaruar pak më tepër rreth mos dekretimit të Gencakut dhe kthehem prap tek tema që nisi Berat, pse boni këtë akt zoti Rama? Pra mi propozu dy ministra nga Kosova. Po komplet qeverisja zotit Rama e viteve të fundit është spektakël, është show, pra njona për mënyrave ti, një modus operandi i ti, një mënyrave primi ti është me shkaktu me qeveris për mes bujes, me qeveris për mes spektaklit. Në këtë rast e shfrizej rastin që ta bej kinë se dalimin edhe me dy shqiptarët Kosovës. Mirë po, unë i prej fillimit i kom posë skepticizmin të embe dhe kur i ka bo zemës ministra në fakt. Unë e vazhdimisht jem konë skeptik, se vazhdimisht mu ka duk që prapa një aktit lartë patriotik do të fshije diçka tjetër, sepse
do të ishte shumë a letë për Romën duke e fitu simpatinë e kosovarëve për gjoja një lëj qeveriet përbasht shqiptare-shqiptare, me bo tregti me tokat Kosovës pastaj prej një pozicionit tjetër. Pra, sepse është pak problem popullit shqiptarëve të Kosovës, si më thonë, mi a shpjegu në anca detajet. E Roma këta din shumë mirë, pra një farloj trumbetimi, ja këqyr që ka përbajone pi bitë Kosovës, pi bëj këtu, e nonën tjetër na i kena dëgju deklaratat e Romës ndër vite, deklaratat e Romës ndër vite, duke justifiku prezidentin Thaçi për ndamin e Kosovës, kanë qenë në një linë me Thaçin, ai i ka qujtë gomer të gjitha ta që e kontestojnë patriotizmin e zotit Thaçi, pra në onën tjetër e kemi pa Bushatin, Ditmirin, i cili ka qenë ma gjak ftoft kërë ardhë puna të kjo qështje, ma gjak ftoft kuptimin pozitiv të fjales. Ma dje, ndoshta me shkoqit në urimin e ti të 30 vjetorit, pasi që o shkarku, a e ka një fjali në urimin e ti, thot, shqiptarët ku do që ndodhe në rajan, edhe gjatë stuhive të 2018-ës, të reguan se janë faktori që ndrushën pro-evropian dhe atlantik, duke refuzuar në të njëjtën kohë që të vendosin si kolateral arritjet historike të tyre. Pra, është saksisht për të njëjtën popullat për shkëmbim të territorit. Për shkëmbim të territorit. Pra ky nënvizon faktin që po jepet si kolateral. Që po jepet si kolateral. Tash kuptohet. Edhe më herët e ka pasur një deklaratë shumë të qartë. Për Gentin, po besoj që pas ka konsensus këtu që Genti o djali mirë është i pakorruptuar, s'kemi fakte që është i korruptuar, nuk kemi fakte të kësaj natyre. Mirë po, që është vënë lojë, që thashë edhe në postim që është shpërdorur mish për të. Edhe nga Batoni, edhe nga Roma. Për mi kryj disa punë prej asajone, pra sepse gjaja ma e natyrshme, kur dhe me kryj nëj punë të kësaj natyrë, është me pas një shqiptarë të Kosovës në qeveri, kur vendoset për teritorin e Kosovës. Une nuk e di mendimin, e pash paracitin e ti të Batoni, ishte shumë, si me thonë, paracitja ti ambiguoze sa i përken domes Kosovës. Nuk ka forur asë njerë, hapto zi për të qështje. Ishte ambiguoz. Po, nuk është prejur për të qështje, asë njerë. Jo, po, unë mendoj që kjo nuk mjafton. Na, unë mendoj që du të mu shprej kunder. Pra, unë mendoj që qëndrimi asë njënës, e një ministrit jashtëm, dhe duhet... Nuk është ashtë, është pak ma i qartë deklarata ti, po, kena me në shutash, nëse e përmbyllë. Jo, oke, vista përmbyllë. Pra, te, si më thonë, te një varloj përzirje e qeverive, unë e Romën e kumpon fakt, si përdo mi bo sabotaj Kosovës, duke e bo qeverin e ti gjysë Kosovës, gjysë Shqipnis. Kosova ka shtetin e vetë, edhe na kena nevoj Gentin edhe Besën edhe gjitha ta kuadra që janë, o shkon mirë më konë qeveri të unën. Mirë po, unë nuk e simpatizoj një qeveri veç pëse i ka dytë Kosovës, unë e simpatizoj një qeveri nësë është i pakorruptume. E qeveria Zotit Roma nuk është i pakorruptume, edhe s'ka qenë pakorruptume, edhe Zotit Roma e ka instalu një korupcion një afnal në qeverin e tina. Pra fakti që i ka marrë dytë Kosovës, mund me marrë separat punë, e përmeni dikush ka plët Kosovës të tjerë, që nuk më këshin bon dherë më kona nina. Pra nuk është vetë vetiu, per se, fakti që janë dytë Kosovës a nina, nuk më kanë ngruzë zemën të Zotit Roma. Okay. Nuk e di nëse regjia mund në lidhë tash me Zotin Arben Cici, drejtor i kabinetit të presidentit të Republikës së Shqipërisë. Mirëmbrëma, zotit Cici. Mirëmbrëma të gjithëve. Përshëndetje, jemi në Pojeflas nga Prishtina, me një panel, është Liburna Liu, deputet i Livizit Vetëvendosje, Adri Nërëllari, që besoj që njëni është analista, është më shumë është i Kosovës, se sa i Shqipërisë, në fakt dhe Berat Buzharin. Zotit Cici, pyetja është, a ishte në fakt thjesht dhe vetëm mos dekretimi i zotit Gent Cakaj prej Presidentit të Republikës për faktin që ai në një deklaratë të tij televizive mbështeti idenë e korrigjimit të kufive të Shqipërisë për shkak se edhe postimi i më pas tajm i zotit Meta, Presidentit të Republikës së Shqipërisë, në fakt ishte në këtë frymë? Faleminderit që më ftuat, i përshëndes të gjithë janë miqtë e mi. Kam kënaqësi që të bisedoj me ju dhe të jap qëndrimin ose të qartësoj më tepër qëndrimin e Presidentit të Republikës lidhur me këtë çështje të rëndësishme. Është e vërtetë që kryeministri Rama bëri disa propozime ndryshime të qeverisë në moment të caktuar, por do të fokusohen pikrisht tek momenti i situatës
së politikës jashme të Shqipërisë, se të bëhet fjalë për kandidatin për ministër të punëve të jashme, zotin Gent Cakaj. Nga momenti që erdhi, dëshiroj t'ju jap edhe disa informacione të tjera, sepse institucioni i Presidentit të Republikës, nga momenti që erdhi propozimi i kryeministrit Rama, përpos dekretimeve që do të thoshte të menjëhershme dhe të arsyetuara të Presidentit të Republikës për ministrat të cilët kishin një profil të vërtetuar politik, edhe publik, natyrisht, u desh një kohë domosdoshme dhe presidenti u desh një kohë domosdoshme e mjaftueshme për të kaluar në filtr të gjithë emrat të cilët nuk ishin publik, nuk ishin nuk përbënin profile politike dhe natyrisht që në funksion të postit të rëndësishëm të si ministra që do të merren ata, do të kaloni në filtrat e gjithë institucioneve që kanë të bëjnë me certifikatet e sigurisë, me profilin e tyre, me aktivitetin e që ata kanë pasur deri në këtë moment. Të njëjtin proces kaloi edhe kandidatura e zotit Cakaj. Strukturat, të gjitha strukturat, alo, më dëgjoni? Po, patjetër, po ju dëgjoj shumë mirë. Të gjitha strukturat e institucionit të presidencit, pak në strukturat e specifikuara, u lidhën dhe komunikuan me institucionet përgjegjëse edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri për të marrë informacionin e dur, në mënyrë që presidenti të ishte shumë i qartë, shumë i bindur, sepse në vendimin që ai do të merrte për të dekretuar apo jo, apo për të refuzuar një pozicion të caktuar si ministri i Republikës së Shqipërisë. Qoftë do dalim ke rasti i zotit Gent Cakaj, dëshiroj t'ju bëj me dije që situata sot në rajon është e tillë e cila kërkon që Shqipëria të jetë shumë e përgjegjshme. Kemi disa sfida që është përparimi dialogut Kosovë-Serbi me qëllim përfundimin e suksesit të marrëveshjes mes këtyre dy vendeve dhe arritjen e një marrëveshje të pranueshme dhe me rezultate të jashtëzakonshme dhe pozitive për Kosovën, do të dëshironim që të ishte një marrëveshje e cila të përfundonte me një vend të Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Së dyti, sfidë tjetër që ka diplomacia dhe politika jashtëme e Republikës së Shqipërisë është çelja e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian dhe kjo kërkon një angazhim të jashtëzakonshëm. Dhe natyrisht sfida tjetër që është një sfidë dhe një vendim ose një hap historik i politikës jashtëme të Republikës së Shqipërisë është kryesimi i OSBE-s për vitin 2020. Sot që flasit, Shqipëria është pjesë e trojkës së OSBE-s dhe ka një angazhim të jashtëzakonshëm dhe një mision historik i cili ka përcen kufijtë e Shqipërisë, biles edhe të rajonit, për shumë arsye dhe natyrisht për shumë sfida. Të kthehemi tek rasti i zotit Cakaj. Sa ka parë presidenti dhe sa ka gjykuar, natyrisht që nuk mund të pranoj asnjë lloj deklaratë, qoftë ambigu, nga presidenti i Republikës, kur bëhet fjalë për korrigjim apo për ndryshim të kufive mes Serbisë edhe Kosovës, dhe natyrisht edhe për një qasje paralele mes çështjeve të mbetura pezull ose për kufirin mes Shqipërisë dhe Greqisë. Në qoftë se do të kalojmë edhe më tej në intervistin që ka dhënë zoti Cakaj në nëntor të vitit kaluar, sërish ka shumë qëndrime ambigu për të, sidomos kur bëhet fjalë për politikën e jashtme rajonale dhe natyrisht për sidomos për çështjen e kufive, shkëmbime ose korrigjime territoriale, të cilat shkojnë në ndesh si me parimet e politikës së jashtme të Republikës së Shqipërisë, të shtetit shqiptar, ashtu, alo, më dëgjoni? Po, ju dëgjojmë. Ashtu edhe me vetë programin e qeverisë së Shqipërisë,
Dhe naturisht edhe me politikën e NATO-s, politikën e Bashkimit Evropian, në qasjen e tyre rajonale. Dhe edhe një pyetje, nëse më lejoni, Zoti Rama e quajti një vendim të turpshëm, sidomos për shkak të Kosovës, pra një vendim kundër Kosovës, cilë është qëndrimi i presidentit të Republikës së Shqipërisë përkitazi me këtë deklaratë kryeministrit Rama? Shiko, të gjithë dinë qëndrimin dhe pozicionin e Zotit Meta se i takon Kosovës, se i takon procesit të dialogut Serbi-Kosovë, dhe natyrisht sa i takon politikës jashtme të Shqipërisë në raport me Kosovën. Do të ishte një paragjykim edhe për faktin që në kandidatë e propozuar për ministra nuk ishte vetëm Genti, por ishte edhe Besa. Pra, Besa u dekretuan, ndërsa Genti jo. Me lejonit ju jam një detaj... Vetëm shkurt, ju lutëm. Për të qatësuar edhe këtij gjë, dhe juve dhe natyrisht gjithë shikuesit tuaj, gjatë bisedës që presidenti ka dhënë me kryeministin, ditën e prekën, për të qatësuar pozicionin e ti në raport me zotin Cakaj, presidenti Republikës i ka propozuar kryeministrit që me që zotit Cakaj është pretendojt që është kaq i ditur, kaq i shkolluar, kaq i nxën, i ka thënë juve mund ta vendosni ministër kultura apo çdo lloj ministri tjetër. Por në këto kushte, në cilat ndodhemi ne, nuk kemi luksin që të bëjmë eksperimente, as edhe një çast për të vendosur një njeri, pra një individ, po jo një kosovar, si zoti Cakaj, në pozicionin e ministrit punëve të jashtme përballë këtyre sfidave që kemi ne dhe në mungesën e theksuar të përvojës të spikatur në marrëdhënie ndërkombëtare, në politikën e jashtme, në njohjet e thellë të administratës së Republikës Shqipërisë, edhe të tjera cilat janë qartësuar në argumentet që presidenti ka dhënë në letrën refuzuese të propozimit ndaj kryeministrit Rama. Pra, duhet ta theksoj sërish që presidenti ka thënë që zotin Cakaj mund ta vendosni në një ministër kulturë apo këdo ministër tjetër. Por jo ministër të jashtëm. Okay. Pra nuk ka të bëjë fare me qasjet nëse është prej Kosove apo është prej Shqipërie. Presidenti Meta, më pak se çdo politikan tjetër i Shqipërisë, nuk ka të tilla paragjykime. Përkundrazi. Zoti Arben, ju falenderoj shumë për këtë lidhje direkte nga Tirana, dhe miru dëgjofshim. Faleminderit dhe ju dhe miru pjekshim sërish. Mirë. Liburn, kthem prap tek aty që e nisëm pjesën e parë, në fakt, përpara se ta lidheshim me Tiranën. Akuzut thatë që keni qenë shumë të afërt, e vërtet është, me zotin Edi Rama. Në fakt është dukë që Edi Rama ka përkrah lëvizjen vetëvendosje edhe atëherë ku ju keni bo disa veprimet që keni gjyku për gjitha anëve si të dhunshme e kështu më radhë. Qka ndodhi kjo, a lidhët thjesht me ndarjen, pra temen që zotin Rama për duket që e mbështet, e favorizon, me qenë se përkrah zotin Thaçi në këtë ide, apo lidhët me ato që u tha dhe në komunikatën e vetëvendosjes Baton Haxhiu. Pra, pse Baton Haxhiu u bë tash kaq i rëndësishëm, ose pse është kaq pengesë për juve gazetari Baton Haxhiu, meqense e akuzoni që ka qenë shkak për ndarjen e një grupit prej jush vetëvendosjes, kurse edhe tash del që është një farë pengesë mes jush dhe zotit Edi Rama, me cilin keni pas një bashkëpunim të mirë për vitet tona. Përse për këtë është Baton Haxhiut, nëse pra është problemi i ato të gjitha nga pak që ti i the, apo të shoku që ne sot mbajmë këtë qendrim edhe karshi qeverisë Republikës së Shqipërisë dhe konsiderojmë që
prezenca e Baton Haxhiut aty vërtet nuk i bën derë. Po kjo nuk është kaq. Kjo është një pjesë asaj. Duke pa në anën tjetër përpjekjen e vazhdueshme për ta mbështetur idenë e shkëmbimit territorial, për cilin shkëmbim askush këtu asgjë nuk po din konkrete. Po po mendojmë që duhet t'ia japim një person, një arsimthosh që shkoj atje të bëj shkëmbime territoriale, dhe i cili nuk qet asgjë konkrete në tavolinë, e që nga fjalët që shpatëm rasin të ndëgjojmë dje në kryetarën e kuvendit Kosovës, që e përmendi idejën e shkëmbimit ku japim komunët dhe eventualisht marim nga avaj që ato që përflitet një preshev deri në deri të Hekurudha, du të kemi qartë që farë do loj shkëmbimit të tila, një shkëmbimit të jetë rëzikshme dhe të jetë dëmshme. Një copë preshevë deri të Hekurudha, edhe pa shkëmbim nuk duhet me e pranon. Edhe pa shkëmbim, se në momentin kur ti pranon, ta marrësh një copë të vogël, ti ke heqë dorë nga pjesa tjetër. Dhe, prandaj këto ide të tilla janë ide të rrezikshme. Dhe, fati mirë është që ka një unitet, themi, të shqiptarët, për me pengu një gjatë tilë. Këtu janë vetëm, Hashim Thaçi personalisht, fatkeqësisht Edi Rama, që prapë mendojmë që në këtë pikë luan rol mjaftë rëndësishëm Baton Haxhiu, i cili apo luan rolin ndërmjet sa çka është bëuar, nuk e di. Ashtu me akuzuar një gazetar për lidhje me UDB-n, zoti unë sot e bëna një postim tillë. E keni fjalën për postimin? Për postimin, edhe për këtë qasje, në fakt edhe komunikata e vetëvendosjes thoshte rikujtojmë që zoti Haxhiu ka qenë pjesë UDB-s, pra akuza jashtëzakonisht rona që bën ndaj një njeriu që është gazetar. Kështu, së pari, përsa për këtë postimit, mu më boni për shtypje reagimi i Baton Haxhiut ka shilir metës, aroganca e ti, mendjemasia e ti, a i merë jep të vetës të drejt që ti kundërvijet në asim mënyre dhe ta kërsnoj ashtu presidentin e Republikës së Shqipërisë. Unë ndihem i ofendum në start nga një qëndrimi tilë. Nga anë tjetër gjuha që e përdoraj, është gjuhë tipike e UDB-s. Kush ka pasë përvoj me UDB-n e din. Se qëri të prej nesh në kanë paralajmru. Se qëri të prej nesh në thojnë kujdes. Pa e me rrejtë në qafë. Kështu ka qenë kjo zakon. Me dhe tjetra, është lidat cilë nëjë vete ka pranu. Po të mos harrojnë, para se të shkoj në Hagë, Baton Haxhiu, të dëshmoj në gjyqin e Hagës, kur pasaj edhe në një famënyrë është konfirmua të përmes nga Milosheviqi, takimit e ti me Stanishiqin, kjo i ka pranua dhe vetë ato. Pra, ato lidhje egzistojnë. Dhe janë të pranuar edhe vetë në fejtonin që a i vetë e ka botu aso kohë. Jo si lidhje, është për fletë për një takim, cilin ka shku Mahmud Bakali. Jo në pasaj, edhe Stjoviqi, ato krejtë që shkelë zëngashi, i ka qarsu edhe ma tepër në kësit, të cilat janë elementet, të cilat në fund të fundit, Baton Haxhiun, nuk ishtë dashtë me leju që ta ketë atë pesh, ashtë transishme, në qeverin e Shqipërisë. Nuk po mund të kuptojmë, fund të fundit, gazetar ka shumë. Ju një gazetar, Berati është gazetar, ka shumë gazetar. Por, si mund të ta ketë, Baton Haxhiu këtë pesh, ka shtë madhe sëtë. Për me pas atë fuqi të madhe që e ka sot Baton Haxhiu, duhet ta kesh ose një organizat të madhe politike, me një ndikim të madhe popullor, ose duhet të jesh fakt milionerja, miliarderja, që të thonë, e jo të jesh një individ. Nuk që shpjegohet kjo. Kjo shpjegohet që diçka që ndronë brapa ti. Pra, këmgullja ti dhe ndikimi ti drejt për drejt në politikën e Republikës e Shqipërisë, në momentet kur kemi një përpjekje të vazhdueshme, dhe ju keni pasë të në intervjisa dhe ishë presidentin e Republikës e Shqipërisë, zotin Sali Berisha, dhe jo vëtë maj, po të gjithë me radhë, kujtojtë prej takimeve kur ka ndodhë në Kretë, me Smidosheviqit dhe Nanos, aso kohë. Mandej, edhe në kohën e komunizmit ka pas tentativa që Kosova të ndahat, një pjesë e bashkohë Shqipërisë, një pjesë e vogërë. Nuk është pranu. Pra tentativa të vazhdushme që të ketë ndarje, ka pas në vazhdimësi. Edhe aso kohë, edhe Nanos i është kërku ndarja Kosovës, nga ona Milošević, ka refuzu.
kupton. Pastaj, të gjithë politikanëve me radhë, të gjithë krerëve të shtetit në Republikën e Shqipërisë me radhë, i është propozuar një gjë të tillë, edhe këtu në Kosovë. Dhe tash vjen një moment, tash një moment i dopt, për janë sonë, dakord, jemi në një farë krize të gjithë, dhe fuqizohet Baton Haxhiu, tash nuk e di, a ideja e shkëmbimit e ka fuqizu Baton Haxhiu, a Baton Haxhiu ka fuqizu ideja e shkëmbimit, këtë nuk e di. Një pyetje që të dyjat, të dyjat njëna tjetër, të dyjat njëna tjetër kanë fuqizu. Në vizjeve të vendosje, ju keni shfrytzu në fakt studion e Baton Haxhiut, keni qenë pranishëm vazhdimisht në studiot e ti, pra edhe Albini, edhe ju, edhe Glauku, edhe tjertë, pra vazhdimisht për vitet tona në atë studio, edhe tjerë eksponent të vetëvendosë që tash janë në PSD. Ka qeni njëti Baton Haxhi, pra aj që si mas jush ka taku Stanishiqin në Brezovic. Pse atëherë i shkut të njërë, pse shfrytëzu platformën e ti për intervista, për të quë, ndoshta shpesh herë edhe për të dhënë ekskluzivitetet që nuk i keni dhënë media të tjera, i keni dhënë tek studio ti. Që politikat e marrëdhënies me publikun, edhe mjetet shfrytëzohen. Ne shfrytëzojmë të gjitha mundësitë dhe mjetet që janë në dispozicion për mund me shty për para idenë tonë. Dhe në momentet caktume, ne kemi shfrytëzu maksimalisht. Mos harrojmë që edhe në kohë të pushtimit i ke shfrytëzu mundësi që ti ka dhënë edhe kundërshtari. Ti shfrytëzon mundësi që ti jep edhe kundërshtarit. Dhe kjo është kështë normale. Ama që ne kemi synu të bashkëpunoj me të, jo, absolutisht jo. Përsa i përket, kur ka pas tentativa të tila, kemi qenë madje kritik. Të zonë për rastin e Molliqajt. Jo. Molliqajt, këtu madje konsiderohet se gjëja ka plasë sherri. Nuk e di, nuk nëzoj që kjo ka qenë shkaku i vërtet i plasës sherrit, po ndër të tjera që kjo ka qenë një ndër shkëndijat e plasës sherrit, çështja e Baton Haxhiut, çështja e lidhjes së vazhdueshme të Baton Haxhiut me Dardan Molliqen, ku aso kohën i thonë, ti në mision mundsh me shku, ne kemi shku të gjithë, po nuk ke nevojë me ndërtu miqësira me personin i cili ka pas lidhje me Stanishiqin, thonë. Dhe tash, kjo akuzë pa të bëu Dardan, më thonë, ti po më çun mua tash Stanishiq, jo ty, po thonë, bëjmë atij, thonë. Dhe këtu në një farë mënyre dekonsideroi vetën se e konsideroi vetën si mik të tij dhe ai i Stanishiq të po i bën çell ky. Çdo gjë që tash ke shkruajtur në atë postimin e tij në lidhje me këtë cokën. Pra, ti je mik i Baton Haxhiut. Baton Haxhiu ka qenë njëri i Stanishiqit. Nuk do të thotë që ky i dytë është. Këtë se kemi thonë asat herë, as po e thonë tash për këtë cokën nuk e dim. Nuk e kemi ditë as atë, po s'mund të themi diçka që nuk dim. Okay. Pra, mundësit që janë dhënë, edhe sot, i jipen dhe ne i shfrytëzojmë. Pastaj, kur ka qëndrime të mira apo të gabushme, dikush mund tjeti mira apo i keqë, kjo nuk do të thotë, mund të pajtohemi dhe të mos pajtohemi. Ta zëmë, ne për nuk shumë aspekte pajtohemi shumë atë tepër me Ramën, se sa me Berishën, apo se sa me Metën, po kur bie qështja për në një qështje për në një rast konkret, apo në një qëndrim konkret, ne më vështesim qartë nëse ne pajtojmë atë, spajtojmë me Ramën për qështë në korrigjimit kufirë, pajtojmë me Berishën plëtsisht, pajtojmë edhe me Metën e këtë rast me vendimin që e ka marë. Dhe kjo nuk do të thot, edhe në marrëdhënien tash me Baton Haxhiu në këtë rast, kemi shku në intervist, ka qenë televizion, të cilën e kanë shiku të gjithë qytetarë të Kosovës kanë pasë mundësinë. Nuk e kemi lonat vend zbras aty, po kemi shku dhe kemi folje, kemi shfrytzuar mundësi. Okej. Adri, nuk e di nëse është juve se a vlen mi u pyet për Baton Haxhiun, po më ne jo. Jo, më thjesht mendoj që po bim vlerësoni rolin e tij, faktikisht edhe liburin është. Përveç se nuk është mirë, se është i pranishëm, por edhe me këtu për ju vërtet. Edhe me Linçu, faktikisht një person që është i pranishëm, por për ishte vërtet se u mendoj sinqerisht në të aspekt që jeni duke mbi vlerësuar rolin, unë pa dyshim mendoj që Batorni ka rekomanduar, ka prezantuar, po në dyja të kufirit, në fakt është e pas ajtë dikim sa të imponoj, duke që mi ka ju në zemër vetë Ramës, pas e ka punu me tekstiltar, edhe bandej pas e Rama është fasionuar edhe ka dhe këtë besim, se nuk mendoj se ka qenë Batorni vendimtar për të për ministri jashtëm, për kjo është ten tjetër se nuk du më maras me konspiracioneve të kaluarën e Batornit e tjera me ra, po ashtu, së është mirë asë me mbajtë qëndrime e tila në individve, përse
fundja politika detyron edhe me ndryshu, për shembull, opozita tani bashkëpunon bashk, ndërkohë që sa Mustafa më shumë vendose ka quajtur ish ministër kujsling të Rama Morinës se tani bashkëpunon, kështu që është mirë mos më mbajt qendrimet agresive të ngurta, të linçim ndaj personave se pastaj detyrohesh me kapërdi për arsye të konjunkturës politike në kohë dytë. Edhe është mirë më shkëput nga ky dimension i politikës së sunëve personale denigruese. Unë doja të nxjerrja një dimension të skaluar të Shqipërisë, që nuk është rast pa precedent faktikisht. Edhe enga si mbloha disa raste ku ke pasur një situatë tillë të mos dekretimit. Përveç faktit që patëm të freskët ku zoti Meta presidenti nuk e dekretoi më njëherë Sandër Leshin si ministër të brendshëm, edhe aty pati debat të madh, pastaj u sqarua dhe motivi, shkaku kryesorisht se ishte ende ushtarak i lartë, dhe vetëm pas heqjes dhe shkëputjes për ushtrisë, pastaj ai mund marrte një pozicion civil. Por kam pasur edhe më herët një rast më i dukshmi edhe që ka qenë dy vitin 2003, kur pati një përplasje të brendshme të madhe me Partinë Socialiste, ku Ilir Meta me grupimin e tij u shkëput dhe dha dorëheqje, fillimisht ai, pastaj Sokol Nako, ministër kryeministrisë, pastaj dhe Elduan Rama. Dhe zoti Nano aso kohë përpoqti zvendçonte ata me Ermelinda Meksin, me Marko Bellon edhe me Fatmir Xhafaj. Mirë, por nuk i kaloi dot numrat parlament. Mojsiu atyre ishte president, e dekretoi, por nuk kaluan në parlament, dekretoi për herë të dytë përpjekjen, por nuk kaluan në parlament, atyre Mojsiu ka bërë një presion dhe zotit Rama, më falë dhe Nama aso kohë, dhe i ka thënë që qoje qeverin në votbesim, ose do të shpallë zgjedhjet të parkohshme se vendi nuk mund të vazhdojë gjatë me zvendës ministra. Pra kemi një precedent që ka qenë shumë i bujshëm aso kohë ku në pamundësi për të dekretuar edhe për të futur në fuqi ministrat e rinj, u desh që për një kohë gjatë qeveria të vazhdonte me poste vakante me ushtrues detyrë zvendës ministra. Edhe ka gjasa që ky tjetër precedenti të përsëritet tani në fakt. Ku ushtrysi detyrës faktikisht. Gjithë se tek ministri jashtëm duket më problematik ky fakt. Pra, po mund t'i bëj presion mbitmirit që mund t'i bëj presion mbitmirit që të heqë dorë nga ministri dhe nuk ka shanse për si mund të më kërku dorëheqjen ministri me qenë se ai e ka shkarkuar zoti Rama. Po dakord, mund të kërkoj paralelisht me ata, edhe mandej pastaj ta qeverisë ministrinë me ushtrues detyrë dhe të sa qarohet. Problemi i dytë, rasti i dytë që kam ndodhur kjo, edhe pse pra do shpjegoj pak edhe pse kemi një lloj kolapsi ose një lloj po themi nye gordiane institucionale për ta sqaruar këtë gjë, sepse në vitin 2016 zoti Nishani bëri një orvatje të ngjashme dhe insistoi dhe që të mos të dekretonte Milva Ekonomin edhe Arben Ametaj si ministra, pasi u bë një rokadë brendshme aty me ministrat. Dhe madje ka kërkuar gjykatës shërtuese opinion, sepse pyetja kryesore është presidenti a ka rol notarial? Pra thjesht formalitet e gëlltit edhe e ka përdin edhe e firmos, si me qenë certifikus të një procesi, a ka rol proaktiv, ku i kërkohet që me të vërtet të shfiltroj edhe ka autoritet që t'i shqyrtoj kandidaturat. Dhe në Shqipëri ke pasur tëra dimensionet. Kemi pasur për shembull përpjekje të madhe të zotë Mejdanë në 1998 për të mos i dekretuar shkarkimin e tre ministrave, ka qenë Eritan Ceka, Sabit Brokaj edhe Arta Date, atëherë kemi pasur një thyrje të mbrëmshme të Partisë Socialiste, por bandej pasaj u detyrua dhe i dekretoj, kur sënua që të shkojnë gjykatë shërtuese, dhe kemi parë rastin për shembull ku Mojsiu ka qenë proaktiv dhe i ka thënë shiko, o shkon parlament, o kjo çështje, o kjo qeveri do të shpallë zgjedhje të parakoshme. Dhe situata sot është e koklavitur sepse ne nuk kemi një gjykatë shërtuese. Si pasojë e vetikut, e kemi postë vakante dhe nuk kemi një gjykatë shërtuese funksionale. Që mund të interpretoj, a ka të drejtë që të bllokoj këto kandidatura, pra është presidenti një formalitet dhe thjesht duhet i certifikoj si më që noter, apo ka drejt me i bloku, sepse kjo është një pyetje e madhe që kushtoj unë kallim boshllëk. Kur kërkoi Bujar Nishani si president në 2016-ën, gjykata kryetuese atyre nuk e mori përsipër interpretimin dhe tha që nuk ka çështje sepse nuk jemi në të lloj situate. Pra kjo ngjeret ende pas sqaruar dhe ky është thjesht ngërçi institucional i cili do të farkohet derisa të emërohen të gjithë anëtarët e gjykatës shtetësore dhe të jetë funksionale gjykata që mundohet një vit. Ne këtë gjë nuk e sqarojmë dot. Ne marrëm vesh një interpretim të qartë kryetues nëse kryetuesi jon e jep presidentin një rol aktiv dhe e legjitimon veprimin që ka bërë presidenti apo i jep një rol më pasiv dhe më formal dhe nuk e legjitimon këtë rol që ka këtë veprim që ka bërë. Sepse ne kemi pasur dy raste si presidentë skaluar. Prandaj u desh me dhënë këtë sqarimi për të dhënë një ide pak a shumë se si të ngjarjeve situata të ngjashme në të kaluarën.
Do të kuptojmë e diçka që këtu kemi të bëjmë edhe, një loj lufte politike, edhe një loj viti elektoral, do të meta përrisa është president, është edhe ish kryetari i një partive kryesore opositare, shoqja e tij e mban atë post, dhe këto dimensionet betejave, më zonë barë vetëm thjesht si çështje që kanë bëjnë per se me zotin Caka, që përse vetë është në qendër të një cikloni me pa drejt, vetëm do patë parasysh çfarë personazhi është edhe virtytet edhe aftësitë e tij. Por është ai është në syrin e një cikloni të një betaje politike të brendshme ku aktorët agresiv në Shqipëri, goxha më agresiv se këtu, nuk u mbasi rast për me shfrytzu situatat ose rrethanat me i shkaktu kosto kundështarit. Okej. Dhe ky është vit elektoral sepse në 1 qershor kemi zgjedhje. Kemi zgjedhje lokale, kështu që debati politik veç është ndezur në Shqipëri, edhe partitë politike veç i ka nisur me ndërtu edhe me i vunë veprim strukturat partijake për të përgatitur për fushatën. Kështu që kjo do të parë këtë dimension si një mundësi që zoti Meta e ka shfrytëzuar për me i shkaktu kosto, edhe për me fut vend në një lloj debati që është i rëndësishëm, sepse çështja e vetdijes kombëtare edhe patriotizmit në Shqipëri ka marrë një peshë të madhe elektorale, ashtu sikur përpiqet zoti Rama që ta marrë këtë elektorat, ta afroj duke vendosur dy ministra kosovar, ashtu e zoti Meta përpiqet që ta marrë këtë elektorat, okay, duke u dëshmuar sikur është mbrojtës i madh i integritetit territorial të Kosovës, pashka se Kosova ka institucionet e veta, kufajsuesit e vet politik, gjatë legjitim. Berat, pse Baton Haxhiu u bë tempra? Pse u vuaj në shënjestër jo thjesht të gazetarëve, të kolegëve ti, po edhe të politikanëve? Unë i kam thonë në një debat kur e kemi pas këtu, kur ka thonë Batuni me një moment tha ti nuk e din tha se s'ke qenë takim, thonë kam qenë takim. Me një takim të niveleve të nalta, me Vučićin. Sa ke takimi i parë Rama Vučić, Rama Vučić, po. Thash kjo veç më rrit më shkallën në dyshimet që ti si gazetar. Se një gazetar nuk mundet më qëllu në takime kur ti s'ki vene. Pra ti si gazetar. Në këtë rast, unë e për Batunin, nuk kena t'u full për Batunin njeri, pra njeri mira, njeri keq. As nuk kena t'u full për Batunin, unë personalisht Batunin është spion, a nuk është spion. Nuk kena t'u full për Batunin, i cili ka pesh politike shumë të madhe për momentin. Letra ati, kjo nuk është letër për metën, ta shë lezova dhe njëherë. Gazetari nuk i referohet presidentit i lirë, pra. Ka qenë miq, ka punuar bashkë. Në fushata elektorale ka punuar me të bashkë. Nuk mundesh më kon gazetar dhe mik. Pra miku, ti je gazetar, letra po të bëhet publike, e ti po i thon mik, mikun po e kërcënon, pra ka kërcënime këtu në këtë letër ti. Pra i lirë, dëgjo thotë apo din. Atëherë veç i kom thonë edhe këtu. Momentin kur ti del, si më thon, hin mes neve dhe politikës, ti je target i mirë për mu marr me ty, sepse ti nuk je më gazetar, nuk ka këtë bëj me gazetari. Kjo letër s'ka të bëj hiç me gazetari. Gentin, prapë po kthehemi te Gentin, Batuni e ka bë, na kena njoft Gentin, po në diskursin publik, në jetën politike, e ka lancu Batuni. Po supozoja mi bindun që ja ka prezentu dhe Edi Rama, se Edi se kanë gjuft. Pra, Genti është prurje dhe këtu thët është njoni për njerëzve ma të zgjut, ma në godet një tjirëve, se krejtë thët po kontaminohet skena politike, diskursi, përveç shprejse së tonë, Gent Cakës. E kom shkrupel edhe një posim njërë ma herët për këto, pra mënyrës si po mbrun është gabim, që shë e kam brujt. Kundër vepruse. është kundër vepruse. është kundër vepruse. Pra ndaj, e kemi panëj brejtjet të ndërgjegjes, e kemi gjithë drejtën e botës mu morë me Baton Haxhiun, në qëtë tim. Edhe në se cilën tim, kur Batoni është ma shumë protagonist politik, edhe jo me Batonin, edhe me televizionin e Batonit. Edhe me televizionin e Batonit. Sepse është shëndru në platform zyrtare, për idejën e ndamjes së të korrigjimit kufive. Prandaj këto e bojnë edhe mediat jashtë në momentin që tash sfund me bilen gazetari Fox News-it u bë pjesë e Donald Trumpit, komplet mediat e Amerikës u morën me to se u bë pjesë e udhëheqin në fushat. Pra nuk ka këtu kriminale, kërkush do të mutut pse po merr me Batunin? Sepse Batuni o ka merret me ne, o ka merret me jetën tonë, o ka merret me përcaktimin e territorit të Kosovës. Kështu nuk ka kur gjë kriminale, as nuk ka jo etike. E ftojmë Batunin më ardhë në studio dhe mja bo qito pytje, pra mi thonë qka janë qito sene, pra qyshti, avdin, plët pytje kena për Batunin. Kështu që nuk e mendoj që kjo një du të më na privu prej të drejtës tunë me analizu edhe ato që analizojmë Edi Ramën, që analizojmë Hashim Thaçin. Pse u bo ka që fuqishëm? Nuk e di, une për dalim për Liburnit, une nuk e rënoj shumë Batunin, sa rënoj Edin edhe Thaçin. Pra janë këta që e kanë bo Batunin të fuqishëm, jo kundër ta, nuk e ka bo Baton Haxhiu Hashim Thaçin të fuqishëm, as nuk e ka bo Baton Haxhiu Edi Ramën të fuqishëm.
Edi Rama i zgjedhën pej popullit shqiptar me një shumicë absolute, me një shumicë të paprecedent të demokracisë shqiptare. 74 apo 75 mandate. Pra, komplet timonin. Rama kurma i fuqishëm politikisht nuk e kanë. Unë nuk e di pse i duhet tani ndërmjetësues. Pra, pse është Batoni, ka shumë më kon rast edhe unë ose dikush tjetër, po tham hipotetikisht, po këta e kanë rrit Batonin, se jo kundërta. Tash na, fakti e përmenim Shkarazi, po faj është i tyne. Edhe nëse ndahet Kosova, nuk o faj Baton Haxhiut. Ky normalisht e ka pjesën e vetë të përgjithsisë. Ndoshta mendon që jo ka bën mirë. Mirë po, është Thaçi edhe Rama, që po komunikojnë, që këtë triumvirat po funksionon. Pra është media, Batoni, edhe i plot fuqishëm i Prishtinës, edhe i plot fuqishëm i Tiranës. Pra që kjo triumvirati, Batoni është një anë pi hallkave, është hallkë domosdoshme në fakt. Për me realizuar diçka pa qit hallkë është pak problematike. Pa hallkën, e cila si më thon pe mediat janë shumë unike në Kosovë, është një unitet i medjave kundër ndarjes, kundër kësaj politike, që kjo harmoni po prishet se media edhe e Batonit nuk është se ka fuqinë vet. Pra çet harmoni po na prishin. Apo din se kur dojnë me arritë qëllime caktuar me politike, o shumë me interes për politikant, pjesa tjetër mas më konë harmonike, pra më pas edhe një zonë ndryshe, pra këta më hust e unitetit, apo din kur delë dikush edhe dhe tonë pajtojnë që tja është zë, edhe në kovë zë, dalin një dy thujnë bardhë, dy qysh opinioni ndodhë në dy pjesë, pra relativizimi të mes ndamjes, ose shqitja, se në hartat mas pari, të qysh ka mundon Kosova, i kena pon klan Kosova. Pra aty jo ndal hartat që ta kena me marrë, na që ta kena me marrë. A vëdhin, ty mënu me shqit një diçka si pozitive, që realisht nuk është pozitive. Pra ndaj, kjo është një, a vëdhin, ko gjaj gjonë, është një spekter i gjonë i njerëzve që po bashkëpunojnë. Në fakt, betëm bërgj, ju dytë që e përmendet, Odri edhe ti bërat, për deklaratën se a është të vërtit që Zoti Gencakaj, në fakt e kam bështet ndarjen e Kosovës, e kemi një deklarat që ka dhonë, po ashtu tek studio Baton Haxhiut, në një prej intervistave, Odri keni pas një sër intervistash, më duket në këtë intervistën që e ka dhënë nuk keni qenë ju me zotin Cakaj. Ftoj Regjin me çu atë deklaratë që ta shohim fakt saksisht si e ka thonë zoti Cakaj kur është pyetur rreth ndarjes së Kosovës. I kufive, semantikisht, kjo nuk është thjesht vetëm një operacion lingvistik për ta relativizuar çështjen e këmbimit territorial, po situata ka evoluar tutje. Evoluimi i parë është sepse po konceptohet në suaza të korrigjimeve të përgjithshme territoriale që janë duke ndodhur në Ballkanin Perëndimor. Shqipëria ka çështjen e hapur të detit me Greqinë, Kosova çështjen e hapur të kufirit tashmë Serbinë dhe kjo është konceptuar që tjetë komplementare me politikat e bashkimit evropian. Ndonë se natyra e kontesteve është ndryshme, sepse janë tri lloje të kontesteve bilaterale në rajon. E para është kontestet e trashëgume historikisht prej vitit 1940, kur Greqia e miraton ligjin e luftës në raport me Shqipërinë, dhe ai formalisht është ende në fuqi. Këto janë kontestet të trashëgume prej luftës së dytë botërore. Janë kontestet, sikur ta zëm, midis Kroacisë dhe Slovenisë, që sot janë anëtare në Bashkimin Evropian, cilat janë trashëgume prej shpërbërjes së Jugosllavisë, përkatësisht kontestet e tyre territoriale. Dhe janë konteste tjera që lidhen me funksionalitetin apo shtetëndërtimin, siç është rasti i funksionalitetit në Bosnë dhe shtetëndërtimit në Kosovë. Por çështja është që duhet pas parasysh fokusin e Bashkimit Evropian në mbyllje të kontesteve bilaterale, korrigjimi i kufinit është konceptuar sikur një terminologji e cila mund të interpretohet kompatibile me trendin e definimit rigoroz të linjave ku... Kishën nërmend me dhe thënë që a ishte amore që themë troqë, që nuk më duket që... Andën të odri. Jo. Pra të rendi, si mas gënd cokas, cokajt ose cokas, cokaj. Po, existën një trend, si pas ti, existën një trend... Ja, e mërinë paralizëm me qështjen e... Po, e tre qështje që janë në Balkan, që është... Greqia... Greqia Maqedoni, Greqia Shqipëri, dhe Serbi Kosovë, si probleme që janë sfidat të Bashkimit Evropian. Nuk e, unë nuk e kisha interpretuar kështu, pa bashka zëllit të entuziazmit me jo, me nuk e... Jo, po unë shikoj edhe në pasdash ai me të thënë diçka në favor saj, kisha thënë më troç. Po edhe nuk ka pas motiv edhe shka sepse ka qenë post zyrtar dhe nuk do donte, unë smendoj se do isha që papjekur sa thoshte një deklaratë të tillë kaq kontroversale në kush e ka një post politik. Ashtu sikur se matem dhe unë shpesh mos më thënë sa gjëra që mund të mendoj vetëm se kam një post zyrtar edhe zoti implikoi
personazh me cilët unë bashkëpunoj edhe institucionin ku punoj. Kështu që nuk mendoj që ka qenë tillë, edhe unë po them se në disa emisione të tjera ne kemi diskutuar mbi këtë temë dhe në asnjë mënyrë nuk e ka shprehur, ka qenë e ka lënë, nuk ka marrë asnjë krah asnjë anë në këtë aspekt, kështu që më duket egzageruar. Po them edhe një herë, debati kryesor në Shqipëri është bërë për arsye të deklaratave të kotësiasit. Neve shpesh e ham karimin që vjen nga Greqia. Patkisisht, edhe ne jemi të papjekur, ashtu sikur se këtu shpesh manipulimet që vijnë nga Beogradi shpesh bëjnë buje edhe vënë gjatë lëvizje, ashtu edhe në Shqipëri ato që kanë ardhur nga Athina. E para njëherë ishte para 2-3 muajsh kur doli një listë idiote që sikur se kontrolloi një spekulim i pasur mediatik, gjasme e Katemirini kishte nxjerrë një listë njerëzve që ishin paguar pasi kucia si kishte ikur, por faktikisht ai link nuk u gjet kurrë dhe nuk ishte botuar kurrë në Katemirinin, por mor një bujë dhe e përcolon shumë media pa e verifikuar burimin e lajmit dhe pa ai ishte botuar Katemirini që është gazetë. Kjo ishte deklaratë fakt. Po e njëjta gjë te kociasi, dhe kjo ka bërë shumë bujë ku kociasi ka thënë që bushatën e ka hequr sepse ka qenë kundër idesë korrigjimit të kufive, që nuk mendoj se është kjo, mendoj se Rama ka hequr. Është sekret publik, sekret publik që thotë që presidenti i Kosovës thotë që ka pas telashe me ish-ministrin e punëve të jashtme ose ministrin e shkarkuar i cili mund ta mbajë detyrën me gjithë prap me Ditmir Bushatin. Pra raportet e tyre nuk kanë qenë më të mira të mundshme. Çeshe po nuk mendoj se jo, ka pas kemi pas një herë spaku ku thotë që i ka interferuar në disa deklarata zotit Bushati, i cili ka qenë jashtëzakonisht i prerë. Apo madje ka shkuar ndoshta pak për tej në kuptimin e mbrojtjes integritetit territorial të Kosovës. Mirë, zoti Thaçi ka. Edhe tash, zoti Thaçi është një tash ne ta bëni psikografi zoti Thaçi, i cili është një tek e hobit tënd, domethënë. Po, pra, i cili është ekspertizë, quhet për hakmarrje edhe për si më thon pamëshirë ndaj personit, posaçërisht nëse mundet me, si më thon me rënë, me shkarku politikisht, siç është rasti i zotit Ditmir Bushati. Kështu që këto puzzles që të copëzat kur mbledhen gjitha këto bashkë, mos më shtin me citu prap Pasolinin, se ta citoj prap. Na si gazetar nuk i kemi krejt faktet se si janë takime si batuani, se më kanë aty ndarkem, na dalën me fakte. Po mungesa fakteve ne na detyrë kena mi lidh, pra mi ndërlidh të gjona, raportet të Thaçit me Bushatin, raportet e Batunit me Ramën, Genti, Thaçi, gjitha këto ishtë pra, kjo është meta tash në këtë rastin konkret, i cili ndërhyjn pra, dhe kjo është ne dorë shkon mbi njëra tjetrën. Kështu që nuk ka këtu në dilemë, Adri, që jo, kjo është produkti i induksionit tënd. Do të kem bërë një puzzle, ke futur pak fantazi aty dhe ke bërë trabash. Ka fantazi, vetë rregon por fantazia në çetmes. Po sepse u mendoj që një nga arsyet kryesore, mendoj unë paktën që zoti Rama ka ndryshuar ministrin e jashtëm, ka të bëjë me rezultatin e pakënaqshëm me hapjen e negociatave. Mendoj unë paktën. Edhe më duket kjo më objektive dhe bindëse se sa ose duke njohur zotin Rama, mund të ketë probleme me aspektin e marrëdhënieve personale. Adri, shpesh mendoj se zoti Rama është impulsiv dhe një pyetje pashmangshme. Meqense Shqipëria ka histori diplomacisë shumë vjeçare. Ka pas pra posti ministrit jashtëm gjithmonë është rezervuar për njerëz që pastaj kanë qenë edhe kryeministra ose kanë qenë kryetar të partive. Pra pse u dash që nëse s'ka pas sukses Ditmir Bushati, që ka qenë një emër i respektuar, u dash gjendet zoti Gent Cakaj, pra që nuk ka ndaj përvojë, nuk ka ndaj njohje në Shqipëri e as në procese të tjera të vendoset në këtë post. Pra a ju duket ju normalin fakt me bo këtë veprim, pra një djali ri të vendoset me një pozitë shumë kryqe kur është proces të integrimit tjetër. E ka bërë dhe tjera fqinje, kur të kanë dashur të japin dinamizm një institucionit ministrisë jashme. E ka bërë Mila Gjukanovic duke vendosur Igor Lukshiqin. Qof kryeburi ministri i Francave që ishte vetëm 27 vjeç, qof kryeburi ministri i jashtëm më pas, edhe mande kur bërë dhe kryeministri që ishte moshë krejtë të re. E ka bërë Tadiçi me Vuk Jeremiçin, e ka bërë Gryevski me Anton Milosovskin edhe me Nikola Popeskun. Të dy ishin moshë shumë të njomë. Po themi, kështu që nuk është rast i rallë, e kanë bërë austriakët me Sebastian Kurz duke e votuar edhe bërë ministër të jashtëm 28 vjeç. Kurzi ka pas trajtorin e zhvillimit politik. Jo, po flas kuptimin e mungesës së provojës mos elektoralisht. Vetëm meta, qoftë ju e dini, ka qenë edhe këtë që përmendën 28 vjeç, më shumë dorë meta ju është nënshtruar forumeve gara freshis. Jo, aso kohë ka qenë i emëruar nga kryeministri. Po ka qenë pjesë e organeve të partisë. Dakor. Në 20 është emëruar ka qenë 28 vjeç, 98-ën si sekretar
shtetin, ministrin e jashtëm, mandaj u emërua vetë kryeministri dhe ministri i Drejtimit Evropian. Zoti Majku ka qenë 30 vjeç kur është bë. Pra, kjo që nuk e shikoj, bile unë nuk shikoj ndonjë entuziazëm të madh me pas njerëz me shumë përvojë pesë vjeçare se çfarë do sillen ata komunizmin, do sillen ato intrigat e komunizmit, një të kaluar të nënshtrimit, të spionazhit, të dollavereve, edhe mbas edhe ndonjë hipotekë korrupsioni ose Alish Berishës së skaluarës. Kështu që për moshën edhe mungesën e përvojës a ngjeret për të parë, më duket një paragjykim, sepse mendoj që madje njerëz janë të papërlyer ose s'kan pas as mundësi me përlyer. Nuk kanë pasur karrierë, më duket një lloj gjë pozitive dhe do doja edhe në Kosovë edhe në vende të tjera me dhe mundësish brezave të më të rinj, të cilët nuk kanë pas arsye për të qenë të implikuar. Kështu që nuk e shikoj detyrimisht si një barr fakti që ka qenë në moshë të re, sepse u ka ndodhur mirë, por edhe dorën në zemër për shembull për interesat e Malit Zi për shembull Igor Lukshi që Malit një ndër ministrat më suksesshëm po dhe Nikol Poposkë në mandat të kaluar. Pra unë nuk e kisha parë mungesën e përvojës si një sepse nuk kemi ndonjë përvojë shumë për të lakmuar nga kohë e komunizmit që të kemi një 56 vjeçar aty. Unë shih madje kjo është një trend ndërkombëtar që më dhan energji të reja duke futur personat që vijnë nga dimensioni teknik dhe më dhan mundësi me ushpërfaqje. Kështu që unë nuk e kam okay. Të lëvojë zero. Libur. E para kështu të çështja e krahasimit Sloveni, Kroaci, Shqipëri, Greqi, të kufirit të tjerë nuk mund bëhet krahasim i njëjtë me Kosovë, Serbi. Por ato që tha zoti Çok. Po kthehemi tash ajo tave pik sepse kështu vazhdoi debati gjatë po. E para, Kosova nuk ka një Serbin. Nuk kemi situatë një, nuk mund, unë mendoj që problemi kryesor të deklarimi i Caha, këtu në këtë, është pikrisht krahasimi dhe barazimi çështjes Shqipëri, Greqi dhe Kosovë, Serbi. Kjo është për mu një gabim jashtëzakonisht. Spari, unë mendoj të çështja e korrigjimit të kufive, do duhet të ndodhë diçka thelpsore. Këta dojmë i ka përcuj shumë hapa, deri të ky korrigjimi i kufirit sepse dikujt po i nevojitet. Tash kalojmë ata pjesa që e tha Berati. Pra, nëse futesh në Serbin si pal jo e barabart, pra pa një marrëdhënie të drejtë reciproke, futesh në korrigjim i kufish, në kësaj gjëna të tjera, nuk e ke garantuar në fund asnjëjë. Asat njëjë për cilën po flasin, kurkun nuk e kemi, as të garantume. Përmendet madje vetëm edhe te drafti i Ramushta dhe te këtu, është njëja në OKB e cila në fund të fundit prapë nuk është në dorën e këtyne. Dhe tash, a e ka sjell batoni këtë, a e ka ngrit këta batonin, vërtet është çështje të cilën logjika thot shumë më tepër që batonin e ka ngrit nevoja për të. Ky me siguri pas ka Qenka, tuk se Qenka në ato takime ka qëtërnësishme për cilat, po fletë Qenka njeri ju i cili që ka ndërmjësusi maj mirë në këtë situatë. Dhe ta kam pas nevoj për ndërmjësus. Dhe nevoja për ndërmjësus në ka bon ndërmjësus në transishme. Pra, batoni nuk vë bon transishme as një organizat politike, as nuk vë bon transishme milionat, nuk e bon transishme as televizionet, sepse kanë shumë të tjerë televizionet, thëm, transishme për bon pikrisht të qenit në një pik, në një pozicion transishëm, ndërmjetësimi dhe të shëndrohet në person të nevojshëm. Nevoja për të e bën më. Unë mendoj që nevoja për Baton Haxhin, pra në këtë rast, dakord, shumë afajtor janë Thaçi dhe shumë afajtor është Rama, sepse në fund të fundit, çka do që ndodhë, këta kanë me e bo. Këta kanë me e bo, por prezenca e Batonit aty, është simptom e keqe. Për mu, më bënë më rënqeth, sepse po di me ken kemi të bojmë. Pse mos me qenë dikur që se ka taku sa një shishin? Pse du të me qenë dikur që e ka taku sa një shishin? Hajde pas ka taku për atë. Për këtë punë, se për atë punë. A s'ka të tjerë që du të me qenë aty në atë takim? Pse du të përvoja me sta një shishin me e bo ato transishëm? Kjo mund bënë më rëqetë. Për ndaj unë në start, hedhë dyshimbi këtë situatë. E thonë mendoj që me të drejtë presidenti Republikës Shqipërisë ka hedhë dyshimbi situatën. Dhe një deklarat ambigue që mund të thuhet. Dhe kjo që pa të mrasë ndëgjojmë, unë mendoj që i ka dhonë hapsin të mjaftushme presidentit që të mos të veproj kësisoj, pra, të mos të dekretoj Gent Cakajn. Sepse, po të ndote pastaj, që aje dekreton, dhe Gent Cakaj të qenë minister i jashtëm i Republikës Shqipërisë, si i Kosovës, pra, Ramas në këtë rast po konvenon me pas një të Kosovës në Ministrinë e Jashtme, që kur bëhet fjalë për këmbimin territorial, me qenë ai i Kosovës që po e bën. Pra e bëri ai juaj, më thon, apo thon,
Dhe një farë mënyre, kur të vje puna tash që të hiqe taj, të thotë, po e prekni, po e lëndoni Kosovën, po e kërkon falje Kosovës, kjo është për mu një, veç taktika e tijle përdorën, për mu ma heq respektin për e Dinamo në këtë rast. Por, prap, për mu, Baton Haxhiu është simptoma, kur të hiqe taj, unë jam i bindun që të jetë situatë e re. Pse? Sepse deri tash ka qenë tjetër politikë. Ka qenë tjetër politikë e Republikës Shqipërisë, Karshi Sërbisë, në cilën do periudhë, Republika e Shqipërisë ka pasë qëndrim mjaftë korrekt, sidomos në vi me pozicion në Kosovës. Okay. Kjo është fakt edhe tema... Do mendoj që këtu kemi një devijim serios, që në këtë rast, fatkeqësisht, Edi Rama është i pozicionum. Ne, donim të mos... Po, diçka të vetëm. Nëse do ishe njëri i dyshim, të atëre pse Zoti Meta i ka dhënë shtetësinë para një viti, sepse përballë shtetësinë e Republikës Shqipërisë duhet kaloj në filtrat e Shishit. Dhe vetë Zoti Meta i ka dekretuar atë si shtetas të Republikës Shqipërisë, për shkak Zoti Cakaj. Ky s'po thot për Cakën çështë. Jo, po flasun tani. Okej. Okay. Jo, po flasun për Zoti Metën edhe për të temë. Domethënë, meqense po diskutohet se një nga temat që ishin trajtuar në deklaratën e presidentit ishte certifikata e sigurisë. Mirë po... E cila është për zyrtar publik. Zyrtar të lartë, okay. Që kanë akses të privilegjuar në informacion të klasifikuar. Është bërë me ngut, pra më në ngut, po, është... Po, puna që ai person tashmë ka kaluar në filtrat e Shishit, pa. Sepse e ka marrë shtetësinë, më nuk është... edhe unë ka marrë shtetësinë e Republikës Kosovës, para se me shku me firmos dekreti presidenti, ka kaluar një herë në Aki, edhe më ndej, pasaj është marrë konfirmimi. Kështu që më duket një fryrje kot, edhe një llosje pa nevojshme që përmendet dimensioni i sigurisë me të. Procedurat për marrën e shtetësisë, so, unë ka marrë shtetësi. Kalon në shërbim informativ, procedurat për marrën e shtetësisë kërkojnë dokumentacionin i cili prej vendit, prej nga vjeti, dhe ti e siguron dokumentacionin që garanton që ti nuk je i përndjekur penalisht. Nuk e di çfarë metodash është përdorur shërbim informativ i Shqipërisë, ose aty për të filtruar për aspektin zyrtar. Po zyrtarisht personalisht e ka marrë shtetësi. Po emrit para se ka marrë shtetësi, para emrit para ka marrë shtetësi. Në pas dekretit duhet të bëhet kumushën një nesër procedurë. Lëshë shkon për teja. Nga ministria. Lëshë shkon për teja, por presidenca me sipas ligjit për dhënë shtetësisë dhe edhe kërkuar. Ka kaluar para praprakisht për personat që janë kandidatë, personi zyrtar, për personin zyrtar kërkohet certifikata e sigurisë. Dakor, po pra që sot për mua certifikata e sigurisë së tillë nuk është kërkuar. Po ai që po them unë është nuk ka pasur. Nuk është dorë nënshkruaj kur far kërkesa për certifikatë sigurisë. S'po kupton. Çdo një individ që ka ndonjë për të bërë shtetas kalon një herë në filtrat e shërbimit informativ. Ato si dinë në shërbimet çka bën? Jo, jo, kjo është ligji, nuk ka lidhje me shërbim kjo. Ligji edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri kërkon që çdo kush që do marrë shtetësinë. Presidenti paraprakisht e dërgon në emrin e shërbimit informativ për të marrë filtrimin, edhe ka ndonjë njollë apo jo. Këtu kemi të bëjmë me dokument konkret. Dakor, por certifikatën. Po çse e sigurisë, certifikatën. Prandaj është e vështirë që në deklaratën e presidentit përfshi edhe çështja për këtë do dilja ka çështja e deklaratës sigurisë. Prandaj këtu do të shëndala, sa që nuk ishte nevojshme edhe kjo duket një lloj deklaratë në sigurisë, po. Po, duket një lloj edhe një lloj si thash përpjekje me politizuar një çështje edhe një emër në mënyrë të panevojshme, të drejtën sepse në hirse vërtetë kjo është një lutje politike. Jo, për Gentin, a vjen se 2-3 fjalë ndoshta më thon, po ne a vjen po kisha pas shef me po tërhequn Gentin, a vjen se padrejtisht e kanë shtiju, unë besoj. Po, si analist edhe si njeri që... A përdin, edhe diçka të dialogu... Ka nevoj mu shpetun prej aty... Unë mendoj që... Ne po mbi vlerësoni edhe rolin e Tiranës në dialogun Prishtin-Beogradë. Për presidenti nuk po të ndjonë shumë kryeministrin e Kosovës e më të kryeshe Shqipërisë. Ja, në kryeministrin Shqipërisë, dhe në thët një gomer, kush nga që e vend pikpytje patriotizmin e Zotit Thaqi, edhe na kena drejt një përgjigj kryeministit Shqipërisë me të njëjtën mënyrë. Kemi qenë në studio dhe në këtë aspekt të dy kemi ndarë mendimin që ka qenë një sjellje harbute e panevojshme. Por duhet të jemi në fakt çështja e Diromës ndaj Kosovës, më qenë se Liburni tha që çështja e shtetit shqiptar ka qenë shumë e kujdesshme, pra po flasim për periudhën e pluralizmit në raport me Kosovën edhe kur kanë qenë çështje shumë më të ndërlikueshme se sa tash. Pra ajo që po them unë. Fakti që Zoti Rama merr guxim edhe të mbajë një qendrim ose edhe të shtyjë agjencë siç është ideja e shkëmbimit të territoreve, ajo duket normale ty? Nuk më duket normale, edhe vetë Zoti Thaçi në mënyrë ndryshme ka dalë kundër çdo lloj përpjekje të Republikës së Shqipërisë me figurat e veta për me futë hundën në dialog.
Domethënë, në fakt kisht Prishtina dhe qëndrimi i presidentit ka qenë që askund nuk flitet për Kosovën pa prezencën e Kosovës. Po. Kështu që në këtë aspekt është bërë qartë edhe unë më duket se po e mbivlerësoni edhe po e fryni ndikimin që mund të ketë Rama në lidhje me këtë dialog, sepse Kosova flet për dialogun edhe për nëse si do evoloj marrëveshjen, do kalojë as do kalojë, do aprovohet apo jo, ka zërin e vet. Bile mund të them me gojë plot që institucionet e Kosovës janë shumë legjitime se të Shqipërisë, sepse nuk e ka atë proces zgjedhor të kontestuar, të njollosur, domethënë nga droga tek dallaverët e tjera që janë bërë publike më pas, dhe për të arsyeën institucionet e Kosovës mund të them që kanë përfaqësi më dinjitoze mirëfillt se sa institucionet e Republikës së Shqipërisë, duke pasur sistemin zgjedhor të shëmtuar dhe transformuar procesin zgjedhor edhe nivelin lart të kriminalizimit në procesin e kaluar. Pse bën Rama? Është megaloman, pra apo mendon se është shpërblehet, e ka gjetë formulën se si zgjidhet? Shpërblehet. Pra është shpërblehet në Bruksel. Ka një mosh. Është naiv, pra beson që e ka gjetë formulën për ta zgjidhur kontestin e Kosovës. Do të thotë për vetë naiv. Jo, ai vetëm naiv se është, ai është shumë i arsyeshëm. Kjo është një gjë që shpërblehet. Me u dalë si peacemaker, me u dalë si paqeberës, edhe me u dalë si inkurajues një procesi që mbyll njëri e mirë në procesin e kaluarës, është përblehet në si e mbyll atë, për shkak se këto mandarje kanë mbyllë me mbyll edhe para luftës. Më le ta lutem ta shpjegoj, sepse është delikate, e kërkon pak hapësirë për të shpjeguar. Shpërblehet sepse del si, po themi, bardhi edhe promovuesi i paqes, kështu që ka një lloj joshje. Edhe në Bruksel shpërblehet nëse ti flet me një diskurs që promovon mbylljen e një problemi i konfliktit kaluarës. Pavarësisht shumë se si është ujdia, a është ujdia e leverdishme popullit tan apo jo, mbyllja e problemeve në përgjithësi shpërblehet. E kemi parë edhe Maqedoni me Greqinë, e kemi parë me raste të tjera ngjashme. Por do të shtuar të gjaj që zoti Rama ka dhe një megalomani të madhe personale, duke futur hundët atje ku nuk i takon, edhe për t'ju ilustruar të gjë, jap dy raste më konkrete edhe më flagrante. Në rast i parë dhe më qesharaku faktikisht edhe për të ka forur haptazi në kaluarën, është mënyrë se si ai futi hundët në politikën e brendshme të Shtetit Bashkuar të Amerikës duke dalë haptazi edhe në CNN kundër Trumpit. Dhe u instrumentalizua nga ekipi i Clintonit për të bërë të deklaratë, ndërkohë që ai është aliati më i fuqishëm edhe më i rëndësishëm për shqiptarët, i vetmi që kemi neve strategjik. Prej kur Austro-Hungaria u sham si perëndori, ne s'kem pasur aliat më të dashur, më të afërt, më të mirë dhe më serioz dhe më të përkushtuar, e fut hundët aty. I dytë aliat më i rëndësishëm i Republikës së Shqipërisë, historik, është Britania. Në dekadë e fundit ka qenë një mbështetëse dhe promovuese e jashtëzakonshme e Shqipërisë, e Kosovës, e drejtave të shqiptarëve, e integrimit dhe zhvillimit të Bashkimit Evropian. Futi hundën politikën e brendshme aty, doli kundër Brexitit, jepte leksione deputetëve edhe opinionit publik britanik që të votonin kundër Brexitit. Domethënë, duhet kuptuar që fakti që ai merr kurajë me fol për këtë gjë tema të mëdha, nuk do të thotë që ai është i mirë pritur për fol për këtë tema dhe nuk do të thotë që po thotë diçka të që me të vërtetë ja marrin dorën. Kështu që duhet dalluar këtë gjë se fakti që ai flet për tema të mëdha do thotë që ai ka peshë dhe ka rol. Në aspektin e dialogut mendoj se roli kyç edhe këtu nuk ka dyshime, është kohë që t'i japim peshë edhe të mbivlerësojmë rolin e tij. Rolin kyç e ka dy persona që janë prirësit e dialogut dhe marrveshja do të vetmosë për tyre të pandikuar nga zoti Rama. Zoti Rama përpiqet që në këtë nëse ka një marrveshje historike me marrë një trofet vogël kredit, po themi historik se ishte pjesë, edhe marrin në shpërblimin në nivel ndërkombëtar, me që ka qenë pjesë promovuese, por unë di siguroj që zoti tha që nuk ka veveshin nativ, pavarësisht marrëdhënies personale të mirë mund të ketë, për sa i përket përmbajtjes së marrveshjes. Kështu që bile vet në raste ndryshme është shprehur i sikletosur, qoftë nëpërmjet zotit Hoxhaj, qoftë nëpërmjet Patrice Limit ose kohë që ka qenë zëvendës i tij, por edhe në forma të tjera, kur nga Tirana janë bërë qendrime për Kosovën. Sepse Kosova ka zërin e vetë dhe ka institucionet e veta dhe ka refuzuar që të përfaqësohet nga Tirana për sa kohë kemi shtetin tonë. Edhe nuk e ka pranuar asnjëherë zoti Thaçi paternalizimin e Tiranës. Kështu që në këtë aspekt unë mendoj se nuk ja vlen me fry rolin e zotit Rama. Pa çka se zoti Rama e ka këtë qefin e vet, në fakt po dalë edhe në kablogramet që kanë në WikiLeaks se zoti Thaçi u ankoi ke ambasadores Tina Kajdanov duket, se një kablogram shumë interesant se Berisha po përzihet në Kosovë. Po, kështu që në këtë aspekt që dimësh pak kuivok edhe mos ta frym edhe mos ta hiperbolizojmë rolin që mund të ketë zoti Rama si person në mënyrën se si do ecë ke marrveshje. Nuk është tash po paternalizojnë. Nuk Republika e Shqipërisë gjithmonë ka mbajtur qëndrimin, çfarë ka mbajtur Republika e Kosovës. Jam i sigurt.
Jo, bile 2005 mund siguroj, bile kam qenë vetë pjesë e asaj qeverie faktikisht këshilltari Berishës, por ka qenë zërat e vetëm publik që kanë folur kundër propozimit nga ministri i jashtëm i Shqipërisë aso kohës. Tani mund të flasim ka kaluar edhe mjaft shumë kohë ose pas cikletin, por atëherë kemi bërë një forum atje, forumi 2015 e kemi bërë një konferencë me ata, me Institutin Liberal, edhe forumi 2015 ku kemi dalë kundër propozimit për një paqe të kushtëzuar nga Shqipëria, sepse nga pikërisht, edhe kemi diskutuar për këtë çështje, edhe personalisht, sepse ajo ka qenë qëndrim negativ, sepse e ka ulur hapësirën e negocimit Kosovës. Dhe gjithmonë, dhe nëse ka pas diçka të tillë, prap ka pas zëra të cilët e kanë ardhur, sikur tash. Pra, në Shqipëri gjithmonë ka gjuajë, jo që ata kanë tentuar ose me të nal, ose me shty më tepër. Kanë qenë në linjën paralele qysh ka qenë edhe Kosova. Por në këtë rast nuk ka asnjë lloj paternalizmi. Edhe atë çka tani e ka bë presidenti Ilir Meta. Osh ka qenë gardiani pikërisht i këtij pozicioni. Ose ka bërë për atë punë libër. E ka bërë për politikë të brendshme, i jep një kosto elektorale. Motive ti mbase e di më mirë atje. Motivet unë nuk i di. Por unë po shoh situatën konkrete. Me këtë arsyetim, me këtë vendim konkret, ne po ndihemi të lehtësuar. Ai mund të përfitojë sigurt atë që e tha ti për Romën. Për motive personale, mbase ai mund të ketë synim që të bëhet personi i cili e mbyll një rast. Një rast dhe personalisht mund të fitojë, bëhet njerëj i paqes, të marr në Farnobeli apo këtu me radhë, kështu me radhë. Pra mund të ketë motive personale të tjera, që ato nuk e di. Pra një motiv të tillë personal ka shumë me pas edhe nano në Kretë. Po atëherë nuk i ka thonë këmbim, se Shqipërisë nuk i ka lyp Serbia, se Kosovën e ka pas. Shqipërisë nuk i ka lyp Serbia këmbim, po ta jap një pjesë Kosovës, ma jap ti mu një pjesë Shqipërisë. Po i ka thonë pendojmë, ti e merë një pjesë të Shqipërisë. Dhe i ka ra që Shqipëria me e marë një pjesë, si me thonë, pardon asë gjë në atë rast. Mirë, po ka thonë jo. Ka refuzu një gjotë tjilë. Sot, në Preshevë, nëse kishin me në ardhonë, që shtojnë, një copë të Preshevës. Thonë, që merë të copë? Heq, as pa këmbim as kur gjo. Në të më thonë jo. Do të më thonë jo, sepse na e dojmë krejtë. Pse e dojmë krejtë? Sepse aty në shqiptarë të jetojnë. Qka do milion të disa shqiptarë në tonë, në ne, me thonë ju një të pafat, kjo vija që lojë ju një atash andej, tash ju të tjerët ndej, e lejmo në variantin e shkëmbimit territorial, ku në japim veri e marim copë, a uftonë, në kësi situata, dhe krejt kjo më bo në një farë terë informativ, ka me ndodhë një marveshje, ka me ndodhë një shkëmbim, ju jeni kunder Preshevës, ju jeni kunder asaj e krejtë, dhe në fund me në aplu në situatën që po si kur të kishim na me e mbështetë, si kur të kishtë me daltash, edhe meta me e mbështetë, edhe ne këtu, dhe ajme shku me e bo një marveshje katastrofale, në fund në vjen me këtë në letër, dhe kam në thonë, kjo është ajo që e patën tavolinë, ju më ndërgu të mu, këtë, e solon. Libur, një pytje me Serun, fa kanë qërgullu informacione se ka pas një shkëmbim të mesajëve ju qështë këndshme mes Albinit dhe Zëdit Roma. Nuk e di, ata komunikojnë. Ata komunikojnë. Okay. Në base, asë që kom hynë në ato... Po, të dërat, me përmbyllë, shkurtimisht, në fakt. Në alo, pik, të ashtë këtë punë në mesajëve. Po, jo është raportun në media, që në fakt ka pas një shkëmbim, jo është këndshëm mes Albinit edhe Edi Romës, përshkak se Zoti Romët, po jo, pita është latëmin komplet, ka pas vrejti se pse levizjave të vendosje ka marë pjesë aktivisht në protestat e studentëve, pro ka qenë edhe kjo një farë... Po, ka qenë i thashe them që në Shqipë në Për atë dash ta më sqaroj me çesëm duket se nuk është sqaruar për zyrtarëve të e kanë nxit protestën studentëve, një gjë e tillë nuk qëndron as pak. Sigurt kish më qenë, po thon Shqipëria lul, mirë studentat atje tu jetu perfekt, s'kan arsye të protestu, e dikush po shkon pinzit, kish shumë më thon. Po kur shkon ishin gjendjen e ty atje, na shumë që ata kanë arsye të protestu, dhe protestojnë. Dhe ne në program tonin, kemi që me pas arsimin falas. Dhe natyrisht që më përputhim me programin tonë në Shqipëri, kudo që qohen studentat dhe kërkojnë arsim faljas, na i mbështesim. E pse i mbështesim tash, ne po eventualisht që po qërgullon kjo thashe themi që ne i kemi nxit, atje tash, me siguri kjo i komenon pushtetit që të thoj që protestat nuk janë burimore, themi, nuk kanë arsye të protestojnë, po ka ardhur dikush nga jashtë i kanë nxit, sigur këtu që vjen shpesh me thonë, kjo natyrisht që nuk qëndron. Studentat thonë mendojnë që atje kanë arsye të protestojnë. Se protestojnë, si studentit që në matë qiltrit. Kudo që protestojnë studentët, ka aty diçka. Bërat,
fakti që ndodhi kjo që ndodhi me zotin Cakaj, pra mos dekretimi i tij, sigurisht i qartësoi pozicionet i bani hala më të qarta për temën e ndarjes. Pra një dekretim që nuk duket se lidhet direkt pra me këtë temë i qartësoi dhe ishte deklarata e presidentit Meta, ndoshta deklarata si mas Ilir Dedës ma e qartë e një politikani të rëndësishëm kundër kësaj teme. Në fakt edhe Liburni e tha që fakti që zoti Meta ta u pozicionun këto në është një e pozicionuar më herët, s'ka pasur për këtë gjë. Duket që është më qartë. Më herët e qartë, jo. Po fakti që sot e bëni, pra ditën ku shkëmbenin polemika me presidentin, me kryeministin, ndoshta mur çdoni postim, mori bujë më shumë postimi Twitter në fakt ke simptomatik që tha ne për na për krahun Kosovën sipas vendimit të GND-s, sipas shpallës pavarësisë, që duket GND-n e kanë harruar krejt në Kosovë atë. Një vendim që natë ku kanë festuar pa sa shpallën e pavarësisë. Një legitimim, pra ishte një si më thonë, një trupi UN-it e cila po ta legitimon ty shpallën e pavarësisë. Kjo është një lajmë i mirë, në mendoj, që lajmë i mirë është që këta që e dojnë ndarjen e Kosovës janë pakic, është madje pakic jo signifikative, adin, me shprehje me përqindje, njerëz që lobojnë për këtë proces janë 10-15% edhe në media, edhe në politikë, edhe gjithandej. Pra ka është numër shumë i vogël. Shqipnia, me përjashtim të Edi Ramës, i cili i beson edhe është mu më fascinon, Edi një farloj, e ka një farloj dashurie ndaj luftës hashim thoqit, a i një men, unë e pata një herë këmë taku, një dy herë këmë taku, e këmë thonë, zëti Rama, ju se njëni Kosovën, a, nuk e njëni asë luftën që ka ndodhë në Kosovë, se nuk, kur e këmë pa të i fol, e këmë di që a i nuk e një që ka ndodhë në Kosovë 98-99. Ata që ekziston ai një lloj verberie, ai mendon se zoti thotë që e ka bërë këtë luftën në Kosovë dhe u kon secilin në front që ka luftuar. Pra ai është për një mend është për mua studiu kjo. Mënyra se si ai po mendon, ai thotë që ka qenë komandant i UÇK-s, zoti thotë se ka qenë komandant i UÇK-s. Zoti thotë që ka qenë drejtori politik i UÇK-s. Kto ka thonë në Euronews 100 herë ka thonë. Larg frontit. Pra, larg frontit ka o kon, a vëdin, ai ka kalu kufinin, e kanë kalu kufinin ja 50.000 veta kanë dorë kanë marrë armë un kthy knena. Pra, sidoqoftë zoti Rama e ka lidh fatin politik me zotin Thaçi, fatin e tij politik me zotin Thaçi. Kështu që rrështimi i zotit Meta, rrështimi i zotit Berisha, rrështimi i komplet pothuajse të skenës politike opozitare, opozitare në Shqipëri, tregon që është politike brendshme. Si? Tregon që është sebepi politikës brendshme, më shumë se sa një qëndrim i mirëfill mbi këtë çështje, është një lloj jo, është një lloj marrje pozicioni ndaj Ramës për politikë brendshme. Edhe Shqipëria, edhe Kosova, klasa politike, nuk kena bret gatshëm, s'kena as konsensus, s'kena as studim, s'kena kur gjo që mund shumë një avantur t'il, veç pëse zoti tha që i thët, besoma një mund diskrecion temin se unë e di që qështu e mirë. Pra unë i këmpo krejt negociatat, unë i këmpo në takime me Vuçiqin, në takime sekrete me Vuçiqin, unë i di krejt, ju s'keni nevoj as me pyt, besom një se o mirë. Pra kjo është një lloj, a vjen kjo, një anomali, nuk guxojnë ata me mendu kështu. Prandaj në Kosovë nuk ka konsensus, mediat nuk e përkrahin, politika nuk e përkrah. Në Shqipëri shumica janë. Kjo ide është para vdekjes. Pra është një ide e cila është veç pak gjallë, veç pak e ka pulse, na vjen hala frymën ka pak. Na nuk duhet, unë mendoj, as mediat as kërkosh do të mund defokusuo dhe me bë asgjose. Zoti thashë në fund ka me pruni draft. Na kena më kon gjallë, ka me pruni draft të marrveshjes e cila në parashën ndamën e Kosovës. Mirë po, me këtë koalicion gjanë që u bonë, besoj që nuk ka mundësi më ndodhë. Okay, Berat, Adri, Lujburn, falinderit që keni qenë sonë të në presing. Shiku zderum, ta shiftoj të ndjekim një deklarat të zotit Arman Shkollaku, gazetar nga Tirana, kurse bashkë shihemi të hanë, natën e mirë. Mendoj që ka të bëj me rolin e presidentit, është në këtë radhë Ilir Meta, mund të që dikush tjetër, për mua pak rëndësika, që është në atë po dhe se përfaqësues, si thua, i unitetit kombit, i shqiptarëve në përgjithësi, pra jo shqiptarëve të majt, pavarësisht se Ilir Meta është zgjedhur me votat e Edi Ramës aty, pra me shumicën e Partisë Socialiste, por në momentin që është në post, ai duhet të përfaqësojë dhe ata që nuk kanë votuar për këtë majorancë, duhet të përcjellë situatën që duhet të perceptojë dhe të reflektojë dhe shqetësimet që kanë qytetarët dhe kote fundit në PVM-re që po shkojmë gjithnjë më shumë ndet një pushteti autoritar. Pra kemi një Edi Ramë që po akumulon gjithë pushtetet. Në këto kushte unë e shikoj situash dhe një si një kundërpesh veprimin e presidentit, pra e shofë më tepër si një rol
check and balance, se sa një mbrojtës, si thua, si detajeve teknike kushtetuese të një kandidature për ministër. Pra në këtë rast, e shikoj si një kundër balancim të këtij pushteti, që për mua u pa në mënyrën më arrogante dhe më ekstravagante njëkohësisht me ndryshimet e qeverisë. Çfarë ndodhi? Brenda natës, kryeministri shkarkon 8 ministra, pra praktikisht gjithë kabinetin e tij, dhe emëron 8 tjerë pjesa dërmuese të cilëve të panjohur jo vetëm për publikun, por edhe për vetë Partinë Socialiste. Atëherë ku dalim? Dalim tek një krizë e demokracisë përfaqësuese. Në 2017-ën, Edi Rama i ka paraqitur shqiptarëve ekipin e Partisë Socialiste. Ka fituar zgjedhjet me Partinë Socialiste, pavarësisht sa është parti prej kohësh është kthyer në një organizatë në rilindje, por a i ka dalë me këtë parti. Dhe shkojmë sot që veri kemi njërës që dhe vetë Partia Socialiste nuk i njefë. Pra, që këtu, si të është demokracia përfajsuse pëson një godite, bëtë vullneti një njeriu, ti sot mund gdhiesh minister, nesër mund t'jesh në shpi, ose mund t'jesh në shpi duke bërë makaronat, dhe shikon e emrin televizor që e bërë minister. Çështja e emrit konkret, pra të zotit Gent Saka si kandidatur për ministër i jashtëm i Shqipërisë, sigurisht që kanë ngritur disa debate, disa diskutime, ku hyn mosha, përvoja politike, përvoja diplomatike, etj, etj, që dhe presidenti ngrinte në argumentat e tij. Mendoj që mosha nuk është një kriter, ne kemi pas edhe kryeministra në moshën e Gent Sakës, vetë zoti Meta ka qenë tepër i ri kur ka drejtuar institucione të rëndësishme në Shqipëri. Pas përvojën politike nuk diskutohet. Por mua problem nuk është emri, se sa është, si të thuash, fia apo fryma që kryeministri përcjell nëpërmjet emrave që ai zgjedh. Çfarë thotë? Që politika jashtë Shqipërisë, ose ministri jashtë Shqipërisë, tradicionalisht, si thuash, ka qenë një post i peshave të rënda. Por ajo që duhet të theksoja unë është që kjo kandidaturë nuk duhet të parë si një kandidaturë që vjen nga Kosova dhe është refuzuar pse ka ardhur nga Kosova. Po ta vini tre në reagimin që kryeministri Rama bëri për presidentin, pra për refuzimin që presidenti bëri Cakës, thoshte që kërkoi ndjes edhe Kosovës. Radh parë nuk e caktuan njerëj Edi Rama të kërkoi ndjes Kosovës apo shqiptarëve të Kosovës. Është diçka e përsipër ai vet, mund të kërkoj ndjes miqve të Kosovë, cili ju ndoshta ka premtuar që Genti do jetë ministër, por nuk e bëri dot, kjo është ndjesë normale për ata që mund të jenë zhgënjur për momentin, se ndoshta edhe mund të bëhet, nuk e paraqykoj. Por Gent Saka nuk është refuzuar si një ministër që vjen nga Kosova. Gent Saka është refuzuar si një individ i ekipit të Edi Ramës. Nuk besoj që deklaratat e Gent Sakës në rolin e zëvendësministrit të jashtëm që kanë pas bënë me ndryshimin e kufive, ku ai shkonte më tej, është ndryshimi i kufive dhe në Ballkan, pra jo vetëm korrigjimin e famshëm mes Kosovës dhe Serbisë, kanë qenë vendimtare. Unë e thash, presidenti e përmend sepse në refuzimin e tij duhen argumentat për të justifikuar rolin kushtetues që ai ka. Por them nuk besoj se janë ato, nuk besoj që jo Genti Caka, po çdo individ tjetër dhe me i barr përvojë mbi supë nuk do të guxonte ose nuk do të ishte si të thuash iniciatori apo promotori i ndryshimeve kaq të mëdha. Ne vetë, Ilir Meta vetë, Edi Rama vetë nuk mund të bëjnë asgjë pa marrë miratim diku tjetër, për te tyre.